Ndërsa 36% e subjekteve në raport me numërin total të atyre që janë kontrolluar rezultoimën informalitet gjatë fushatës për një periudhë rreth një muaji gjysmë është vendosur vetëm një gjobë. Të dhënat zyrtare të propozuara tregojnë se administratat administrative nuk ka vepruar me penalitetet financiare, por më shumë i pezullojnë aktivitetesh, Kurtu nga 642 subjekte të konstatuara me informalitete është vendosur vetëm një gjobë në rajonin qendror dhe konkretisht në Korçë, me vlerë 5000 lekë, ndërsa art marr masa pezullim për 647 subjekte. Shifër kjo që rezultat më e se numri i subjekteve të konstatuar me shkelje ku kryeson rajoni qendror me 350 të tilla dhe po ashtu janë vendosur në total 111 masa paralajmëruese. Gjatë periudhës 1 korrik 15 gusht 2019 janë kontrolluar 1764 biznese e qeveria nisi fillimisht plan operacional antifamalitet në sektorin e shërbimeve dhe më tej u zgjerua në sektorin e hidrokarbureve, ndërtimit produkteve të akcizës, ende nuk ka një afat për përfundimin e kësaj fushate.